Hekurudha Shqiptare është një kompani 100% në zotërim të qeveris Shqiptare, më mësakt Ministrisë Financave dhe Ekonomisë që zotëron aksionet. Ndër vite ka qënë një prej kompanive shtetërore me humbjet më të mëdha, Skan Intel ka analizuar performansen e kompanisë shtetërore ndër vite, si dhe numrat e pasajgjerve për të kuptuar më qartë situatën. Në të gjitha vitet e mara në analiz që prej vitit 2010 dhe në vitin 2020, As një hekuru he dhe shqiptare nuk ka dal me fitim, ma djetë humbjet janë të ndjeshme dhe janë theluar nga viti në vit për të kulmuar në vitin 2020 më rrëth 2 miliard lek ose rrëth 17 milion euro. Në të një mëdhjet vitet e marë në analiz, humbjet ka pin shifre në 6.5 miliard lekve ose plot 55 milion euro. Kjo shifër përfajson vetëm humbjet e drejt për drejta të kompanisë si biznes dhe jo impaktin total në bugjetin e shtetit në një kohë që ndër vite ka kanalizuar të ardhura shtes nga bugjeti, sidomos në formën e subvencioneve që kap shifrate miliona eurove. Ma dje në pjesën ndërmuës të viteve të fundit, sidomos gjëtë viteve 2014-2018, Thella kryesore të ardhurave nuk përbëhet nga aktiviteti shfridzimit pra pagesat për shërbimet e kryera por të ardhurat shtes pra financimet e ndryshme, që ka do të thotë se pjesa kryesore të ardhurave nuk përfajsohet nga shqitjet. Duke qenë se bëhet fjalë për një kompani ku shteti është një 100% aksioner, atëherë këto paratë humbura përkthejë në kosto shtesë në bi bugjetin e shtetit, pra paratë shkuara dëm nga taksat, apo paratë quara dëm nga investimet të tjera. Pako më parë, Skanintel analizonte të gjitha kompanit shtetërore, Bazuar në performancën e tyre financiare dhe hekurudhe shqiptare, rezultante e para sa i përket nivelit të humbjeve, kapitali i kompani si pas registrit në QKB vlerësohet në 28.3 milijard lek, qka do të thot se kjo kompani vlenë rreth 405 milion euro. Niveli pasajgjerve ndërko ka vjuar të bjerë në mënyrë progresive ndër vite, vide i fundit me shifra disit e larta është të i 2013, me rreth 329.000 pasagjerë të transportuar, ndërkohë që që prej vitit 2016 shifrat kanë zbritur në 100.000. Me pandemin ndërkohë, tronditja duket edhe më e madhe me vetëm 18.000 pasagjer në vitin 2020 dhe 24.000 në vitin 2021. Zyrtarisht, nga data 11 qershor deri më 18 shtator të këtij viti, e kur shqiptare operon me një linjë të vetme. Elbasan Durrës dhe vetëm të shtunave dhe të dielave me vetëm dy trena, atë numër 6 dhe trenin numër 7. Edhe e kjo linjë vetme në vetëm dy ditë të javës funksionon me një orar për se cilin tren, atë të njësjes nga Elbasanin orën 6.00 të mëngjesit dhe atë të njësjes nga në orën 15.00 të pakten sa i përket informacionit zyrtar të publikuar në faqe në internet të hekurudhës shqiptare. Për më tepër në total rruga nga Elbasani në Durrës me tren zgjat plot 2 orë 48 minuta. Pra, në total sot për pasagerët hekurudha shqiptare ofron vetëm një linjë në fundjavë, pra dy rrugë në javë vajti ardhje Elbasan-Durrës. Deri në fillim të qershorit ndërkohë operonte një tjetër linjë po e vetme, ajo është shkoder laqë vetëm ditve të marta të javës. Por përvërsisht se transporti i pasajgjerve me tren sot është thuaj se inexistent, me rënjet të ndjeshme ndër vite, dhe përvërsisht faktit se e kuruda shqiptare raporton miliona euro humbje në vit, për një total për i më shumë se 55 milion euro në një dekad, shpenzimet e kompanisë shtetërore për paga ndaj personelit kanë që në nivele thuaj se konstante. Si pas bilanceve të depozituara në që këbën nga kompania, të analizuar nga skanin të e lë rezulton se si gjëtë vitit 2020, shpenzimet për paga për personelin fiksohen pra 402 milion legve, ose rrëth 3.4 milion euro. Në 2019, shpenzimet për paga ishin në 411 milion leg, në 2018 dhe 2017 në 398 milion leg. Ndërko në vite 2010-2011, shpenzimet ishin pak më shumë se 500 milion leg, por aso kohë e humbjet ishin më të ulta të ardhurat më të larta dhe transporti i pasajerve me flukse më të konsiderueshme, me mbi 20 herë më të larta se sot. Ma djetë dhe në të dhenat e vitit 2021 të regojnë se kjo kompani punëson thuaj se një individ, si pas listës të pagave të rjedhur për publikun disa kohë më parë, në prill të vitit 2021 në borderon e hekrudhës shqiptare, ishin të punësuar 989 individ. Trajektore në rënse të kompanisë shtetërore e konfirmojnë edhe të ardhurat, të cilat kanë zbëritur në vetëm 85 milion lek gjëtë 2020-ës, pra 160 milion lekve në 2019-ën dhe 2018-ën, nga 100 milion lek në vite 2010-2017. Historiku i kompanis referuar vetë registrit në QGB të regon se është registruar me një dhjetor të vitit 1927 për të këthyër në një shëqëri aksionere në vitin 2000. Dhe sot, 75 vjetë më vonë, është thuajse në kolaps me shërbim thuajse zero për pasajgjerët miliarda lek të humbura dhe miliarda lek të marra nga buqeti i shtetit, nërkoj që vlera e kompanisë fiksohet pranë rreth 400 milion eurove. Vetme është pres për i këthimin e kompanisë në funksion duke të jetë rehabilitimi linjës të randurës, si dhe linja e rej që do të lidh aeroportin nën Tereza me kryjë qytetin.